Zoti Gjelle Gjelaluhu ka zgjedhur që në për etapat kohore të ndryshme të historisë së njerëzimit të dërgoj profet të ndryshëm, madje mund të jenë brenda një populli ose komuniteti disa profet në periudha të ndryshme, e ndonjëherë ka rastisur që të jenë brenda një populli dhe janë takuar ata dy profet në jetë, por ndoshta kanë pasur vise të ndara të thirrjes dhe kësaj ata kanë kompletuar punën e njëri tjetrit dhe profetët ishin një familje. Një familje, thot i dërguari sallallahu alaihi wasallam, në kontekstin konkretisht kur përgjigjet sahabëve dhe të tjerëve në fakt për t'ju bërë të ditur se kush është Isai alayhis salam, përderisa dihet se dikush e glorifikoi për te asaj që ishte, pra në kuptimin jo ndoshta po e them me dashakeqësi, por megjithatë njerëzit janë njerëz, hyj është hyj, ati është atë, Zoti është Zot. Allahu është ai pra i cili lem yelid wa lem yulad wa lem yakun lahu kufuwan ahad. As nuk e ka lindur askënd, as ai nuk është i lindur prej askujt, dhe ati askush nuk i përngjan. Lejse kemithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir, sikur ai nuk mund të jetë askush. Andaj çfarë do varianti kur dojmë ta ngrisim dikën, duhet ta lëmë në epitetin ku ai është, sepse ashtu e lavdrojmë. Unë po të them tash Blerimi është prej hoxhës së madh, prej hoxhës së dishëm, prej hoxhës punëtor. Nëse dëshiroj tash të them je profet, atëherë kam filluar të fyj, sepse kam dalë prej botës origjinale ku ti mund të jesh dhe pastaj kalojmë në gënjeshtër, ose të them je një astronom i madh apo ti jesh një mjek i madh e tjera tjera. Pra, të lavdrohet njëri brenda kufive dhe suazave ku ai është normale. Dhe në këtë rast i dërguari sallallahu alaihi wasallam thot, ne jemi më meritor që të lavdrohemi me Isain alayhis salam. Thot dhe këtu është ajo fjalia që tash na intereson, thot ne thot profetët jem bi të themi të vlezër. Ebnau allat ose illat në hadith, thot ne jemi sikur të jemi vlezër në kuptim, pra madje thot nënat mund të jenë të ndryshme, por fen e kemi të njëjtë. E këtu dietarët kanë aluduar, nënat nuk është qëllimi vetëm nënat biologjike që i kanë lindur ata, por eventualisht edhe aspekti ligjor, legjislativ, mund të ketë dallime nga populli në popull, nga gjenerata në gjenerat, por fen e kemi të njëjtë. Pra të gjithë pejgamberët ishin? Të gjithë ishin musliman.